Roli I shërbimeve inteligjente dhe mbikëqyrja parlamentare janë çështje mjaft delikate, dhe kurse si nuk duhet lejuar që informacionet të klasifikuara të dalin në publik. Apeli ka ardhur nga ambasadori amerikan në Tiranë, Aleksandër Arvizu, gjatë seminarit Inteligjenca dhe Demokracia, të zhvilluar në Ministrinë e Mbrojtjes. Krahas përfaqësuesve të shërbimit inteligjent të ushtrisë, ishte I pranishëm dhe drejtori I shërbimit informativ shtetëror Visho, Ajazi Lika. And the intelligence component is obviously very sensitive, as you can understand. Dhe kur flasim për elementet përbërës të inteligjencës, është shumë sensitive, sepse kuptohet fare mirë se sa sensitive janë materiale që diskutohen gjatë seancave të komisioneve. Ministria e Mbrojtjes, Mimi Kodheli, e cilësoi ruajtjen e sekretit një sfidë që kërkon zgjidhje të menjëhershme. Kur flasim për shërbimet e inteligjencës, ne mendojmë se na shkon mendja tek sekreti. Kështu që sfidat kryesore që shfaqet apo që kërkon zgjidhje është se si ti orientojmë që shërbimet apo organizmat që merren me inteligjencën të respektojnë sistemin demokratik. Kësaj në një shtet demokratik duhet të gjendet një balancë, ndryshe një trade-off midis këtyre dy tendencave ndarëse apo që kërkojnë në kahe të ndryshme nëse mund të shprehem kështu dhe kjo gjë duhet bërë në mënyrë sa ligjore aq edhe korrekte. Seminari vjen në një kohë kur në media është publikuar një shkresë e shërbimit sekret mbi dyshimet lidhur me trafikun e drogës me avion, duke përdorur dhe infrastrukturën e ushtrisë. Ky dokument pasoi akuzat politike të opozitës për Ministrinë e Mbrojtjes, ndërkohë që kjo e fundit bashkë me shërbimin informativ, deklaruan se nuk ka asnjë provë që të faktojë pretendimet konkrete.